Krer institucionesh e të partive politike pritet të jenë në mesin e të intervistuarve nga Komisioni Hetimor për Energji i propozuar nga vetëvendosje. Në mbledhjen e këtij komisioni, gjithashtu është propozuar që të jenë pjesë e intervistimit edhe drejtues të ndërmarrjeve publike e ambasador kosovar. Ambasadori Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, pritet të jetë njëri prej tyre. Kryetari i komisionit, Driton Selmanaj, propozoi disa nga emrat që duhet të intervistohen, derisa miratimi i planit të punës u vendos që të bëhet në mbledhjen e radhës. Lista e dëshmitarve, them, për intervistim, unë kam cek vetëm institucionet, jo emrat e përveçëm, është qeveria, në kuadër qeverisë, Ministria Ekonomisë dhe Ministria Financave, është zyra regulatorit energjisë, është Kosti, është Keku, Keci dhe Kesko, është ndërmarrja Kosova Thëngjilli, është ambasadori Martin Berishaj, ambasadori i Kosovës në Republikën e Kroacisë, është avokati popullit zoti Naim Çela dhe kam dhënë propozim të shtohet edhe Agjencia Antikorrupsion. Kurse kërkesë shtesë për intervistim kërkoi antari i komisionit nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Shala. Të shtohet lista edhe me ekipin e task force-s dhe gjitha grupeve tjera operacionale, teknike apo organizative që kanë vepruar gjatë periudhës menaxhimit të krizës energjetike. Ndërsa antari i këtij komisioni nga vetëvendosje Artana Brashi ka thënë se në kuadër të personave që duhet të intervistohen, duhet të jenë edhe kryetarët e partive politike. Në kuadër të listës së personave që duhet të intervistohen, duhet jenë edhe kryetarët e partive politike, të cilët në kohën kur është miratu gjendja emergjente për menaxhim të krizës, kanë bërë pretendime të cilët kapin elemente që mund të jenë objekt, interesi objekti jetimit të këti komisioni jetimor. Nëse vlerësojmë që dikush nga politikanët Kosovë mund në ndimoj në aspektin edhe profesional të zvarë e zvërtetur, pas një të lashe, iftojmë. Pas këtyre diskutimeve, komisioni vazhdoi mbledhjen pa praninë e medjave, ku është folur për angazhimin e ekspertëve dhe miratimin e buxhetit të komisionit.